të kuzhinës tonë në pandemi dhe ju falenderojmë unë dhe Bani për krahin e madhe që po na jepni. Sot në këtë do sillim përsëri një ëmbëlsirë, gjithashtu shumë të njohur dhe një ëmbëlsirë italiane, të cilën shumë nga ju me siguri e keni provuar. Unë sot do ta sjell në mënyrën time në recetën më të thjeshtë dhe më të lehtë dhe më të lirë të mundshme. Bëhet fjalë për tiramisun. Përpërsi që na nevojiten janë 4 reshta pishkota, na nevojiten 3 vezë dhe 3 lupë sheqer, na nevojitet djath krem, na nevojitet vopla, në skafe përdoroj unë për t'i zbutur pishkotat, të cilin do t'a bëjmë vetëm pas pak në uj, gjithashtu këtu kemi edhe sheqer plumë, edhe kakao i cilin nevojitet për pjesën e dekorimit. Fillojmë pak sepse është një recetë e shpejtë, e lehtë dhe cila nuk kërkon shumë kohë. Fillojmë me pjesën e vezëve. Me 3 lukë sheqer dhe i kemi futur në frigorifer për disa momente dhe disa dhe kjo masa 2 tjetë gati. Ne do të vazhdojmë përzierjen e hoplës. Unë këtë rast kam përdorur 600 ml, mirë po me ofsojnë edhe 500. Fillojmë përzierjen e hoplës dhe duhet që nga fillimi që t'jemi në fuqi maksimale. Do t'i përzijem me masën tjetër ku kemi vendosur hoplën e përsëris edhe një herë, sheqerin plur dhe djath kremin. Fillojmë me procesin e rënditjes.
Sa